100 euro, ja kom dha me zërë, se thejke jo se të vynë tyje. Unë me një topë qika kallaballak, të vynë tyje, tha, dhe tani, tha, jetë ti muhaservis, tha, edhe ndalëshin shkije, tha, tyje, jep pare, tha, mësi le, tha, pa pare, tha, vetë qiket mës mi marrë. Edhe ka dalë në Shqipni, kur ka dek 44, a? Po, i ria kanën. Jeta vetë kur s'ju ka dhimë se kur ka poshët e Galicën që asi ka thonë e më zet rafsha se kur aja. Po unë 44 vjetë i kum pas. Kish pasën aty djalit vogël, ja kish pas lanë një plëmb, ja kish pas lanë të shpun. Edhe një dy paqeta cingare, që shtë desene, shkrebës dhe sahate. Plumin në qafë me ngjiti ka thonë. Edhe që ato të shpun, e ka, për me ngjit në qafë djali vogël. Se e ka lanë djalin e vogël, e ka lanë 6 mujve. Mu vetë më ka thonë këqyri thmijën.